Vllai, jo, baballart. Jo, është realitet absolutisht, por kjo do të kërkonte takim mes jush dhe pjesës jashtë parlamentit, që të afroni ato qëndrime që ju mbajnë larg apo jo, sepse ju me sa duket i paskeni qëndrime më larg me opozitën jashtë parlamentit sesa me majorancën. Ky është fatkeqësi. Atë që duhet ta kërkonte me këmbgulje, sistemin zgjedhor, depolitizimin e komisioneve, siç thotë Sobe Odiri, edhe rishikimin e hartës territoriale, jo 60 bashki, po 100. Duhet ishin kërkesat pa negociueshme të opozitës që është jashtë parlamentit, kryesisht Partisë Demokratike. Nuk ka asnjë garanci që LSI-ja, aq mandate sa merr nesër nuk shkon në qeveri me atë parti nga e cila ka dalë. Por çudi e madhe që nuk e kërkon, se pse duhet, pse presun ta kërkojë Rama ndryshimin? Rama me këtë sistem ka fituar apo jo? Pse duhet ta prishë ai infrastrukturën dhe kornizën e këtij ligji zgjedhor, i cili e ka sjellë në pushtet me 7-4 mandate? Po. Kush kërkon, opozita, kush e detyroj në i farë mënyrën, 2008-ën, që të vinim të kësë sistem zjedhor? Rama Berishën. Ishë një sërë njarish, jo 2007-a për certifikatat, jo Gërdecën 2008-ën, u poqën kushtet që aji në i farë mënyrën, ja futi dy kam në i këpucë për desë, i mori këtë sistem. Pra aji që duhet kërkoj, që ti thotë, ore, unë du një gjamë madhore, për ata që janë me mundhe që të ngrejt besimin e të pak na gjurët Ramos dhe të votuzve ti. Hapja listave dhe ndryshimi i hartës territoriale. Zoti Murizi, pra unë nuk e se ndajem gjë me ta, por problemi është që unë me ta, unë personalisht unë nuk kam asi problem. Nuk është me ta, me Bashën, ai është përfaqësuesi i opozitës. Tani jeni ju i gatshëm të uleni me Bashën? Nuk është vetëm Bashë përfaqësuesi. Jo, dakor, po ai është lideri në farë mënyrë të opozitës jashtë parlamentit. Po hajde pyeti ata që janë atje. Kush është lideri tjetër? Gjithë ata ke 6 xhaketa që dalin, ai thotë ku të ulet Basha pa ne, dhe i herë e hangre atë kogjellin i që vajtë në 2017, pa ne. A i referoni aleatëve? Po gjitha ta që menojnë që kanë fukë Basha. Me gjitha ta. Pra, problemi... A është që shetyre, zotë Murizi, ju do ishit i gatshëm të uleshit me zotin Basha? Pa tjetër... Si që ulet sot me zotin Rama? Pa tjetër, por Basha duhet kërkoj falje për gjithë baltën që ka hedhë mbi deputetet që janë parënat. Ju dini shumë mirë që në politikë falja është diçka që... Nuk është politike, është morale. Dy burrat më të fortë në këtyre 30 viteve në politikë dhe dy të përplasur në antagonizëm në ekstrem, deri tek revolucioni, mini revolucioni 14 shtatorit të 1998-s, ka qenë Nana e Berishën, apo jo? Po. Kështu besoj unë. Patjetër, patjetër. Ata dy burrat në një pritje tek Pallati i Brigadave, u ulën, takuani dhe ndorën me një tjetër dhe thanë që çfarë kemi bërë ka qenë për politikë. A s'kishin nevojë të kërkojnë falje? Por që dalesh para 5 ditësh, e të thush ata, ku dimë që ataj, sorogata, janë këshojte, që përse ne qenëm sorogata, kuj së rëngale. Apo ja, e nuk ka qenë, thot, aji, më shtimë më rizik e kopit, se kuj që u kopit, sikur është laboratori NASA-s, pra, po t'jesh në kop, haron kuj që 30% i kopit punën nga Rama, zot. Kopi punën nga Rama. Ke drejtor që ka nërë në 2005-ën, edhe, si u bën zemra ti ike nga drejtor liku, dhe drejtor me 100 miliona euro, fonde në drejtëri, kopi. Gjysma tjetër kjo e shansë, e hoqë nga lista. Ka qenë kopë Basha, Majlinda Bregu, Aldo Bunqi. Ta ishin tre ministrat, apo ja. Që i qëndrun nga ato i 20-30 gjerën kopë. Këtë thotë që ka qenë se me nështë, është problemi më, ta di që është kriju Partijet Demokratike në shkurë 2005-ës, kërë e rëdhën ta. është kriju në 10-orë të 90-ës. Në 90-ës, pa. Ka kaluar dhe në 2005-ë Partijet Demokratike rebesh dhe ditët e saj më të zeza, marsi 97-ës, 97-2001-ës, zjedhe 2001-ës, qëndresa 2005-ës. Në rast se nuk do ketë një marveshje me opozitën jashtë parlamentit, ju do të vijoni me majorancën, dialogun? Unë nuk i kam thonë kur sorogata asjajt për tyre. Ju kam thonë që ju drillen legjet e kamës për shku të këvotusi. Sepse e provoni me rezistencen të pa justifikuar ndaj hapjes listave. Sepse shpresoni ose djegja mandateve. I grusht e nukësh, dur të rëkisnin poshë, se menonin që në mars dhe bëshin zjedhjet, dhe do t'iknin këta që ishin, e do t'futëshin këta që aspironin. Pra ajo qadra, pat joshur, do t'jetë deputet 2-3 gjiveta. Ne morëm 23, edhe, do them që ishim perfekt si list. Pra unë nuk i kam thanë, asë sorogato, asë që i ka blejë Ramës e to. Si thot, kjo unë s'kam bëha, koma nuk kam firmas marveshje me Ramën. Kjo e ka firmas me Damjanis, ta kështë firmas me Ramën është më lartë. Pra kjo e ka firmas me Damjanin, kjo është unë me Damjanin. Me 1-8-4 e ka unë kjo nivell. është unë me 1 në 7-4 deputet që ka Rama. Unë jam unë dyherë me kryetarin e Partijës Socialiste. Pra kjo është unë me Damjanin, edhe ka firmas me te,
për të ruajtur këtë gjallë në qenve që është gatuar në prill 2008-s, dhe kjo nuk e qunë që është ishë, më pëse pas ke mund drejt, të them që kjo ka shqit demokratët, që ka firmos me Damjanin, se a iku nga parlamenti për Damjanin kjo, a iku nga përgjimet që nëzori Birdi, a iku për mos jetim të prokurorisë të dosjes 339-184-393, të durësit të kësajve, të shi është unë dhe gjenë shpëtimi se, ati ku është ironia e fatit. Ka ardhur dakordësia e këtyre, nga këshili i famshëm politik, si nismë ligjore e 7 deputetve që kanë ardhur nga 184, nga partijës e liste, nga mandatet e vjedhura nga 2017. Se këshu tha, edhe në grupë, edhe në këshilë kamtarë, edhe demokratëve ju ka thanë që unë prane për e lepër e mendë. Ka firmas 7 antarët e Komisionit Reformës Zgjedhore, kursishin ma, se maroj mandati. I pari Damjani, i dyti Vasilika, Klotilda Pushka, Bashkim Fina. Ky që gjenë shpëtim dhe kërkon të ketë delfin, grupin e 184-s, nuk e paska shit kaosë dhe demokratëve, unë që përkërkojt unë me konë të akramën që si ke votat, pra duhet hapësh listat dhe të realizosh disa prej kërkesat që kemi bëne, në këmbim dhe të asaj që ti përkërkon, dhe ne që kemi të shqitëm, kjo është në mrevull. Zodi Murizi, në fund të publicitetit... Pra, aje mësë pare duhet ju thot deputetet, se nuk e di në një studi e kishë pyt një gazetar me drejt që nëse këta deputet votojnë atë që thuti, a e dhët, a e dhe po e votun, nuk e votojnë për mua, e votojnë për Ramët. Jo, ri pa me ratë. Nuk e votojnë asë për Lulin, asë Monikën, asë për Ramën, asë për Obamën. Ri pa me ratë hitë.